Jam kurioze çfarë shkish nga Sileda, në fakt është e kuftueshme nga forma Rudin, unë me praktikisht. ndova kur më than gocat, edhe thash të marr përparse, me përparsen e bardha me të gjithë, po marr Po. diçka që normalisht unë e prek çdo ditë Që me të dorë ndaj ginekologu nga nga mjeku një i mjek tjetër. zakonshëm. Po, kjo është gjëja që unë të paktën e kap me dorë, të paktën 20-30 herë në ditë dhe çdo gruaj i tregoj ku është problemi. Tani nuk do të tregoj këtu se ka shumë gjëra shumë. Është një Është fushë po vete fushë po e vete. Pra ky është komplet rakt i riprodhues dhe unë duke mbajtur përballë vetësime dhe kur kam përballë pacientin, i them tani më ndiq me vëmendje dhe po të afrohesh këtu, ka shumë zhgëravina me stilolaps, sepse unë në çdo moment vendos stilolaps dhe them problemi jot është këtu, dhe tak vendoset pika, problemi jot është këtu. Dhe ndërkaq ky mulazhi i shumë këtij organi riprodhues ka kaq vite që unë kam në punën time. Dhe nuk e di, pas disa vitesh do bëhet e zezë fare, kjo më duket nga pikat e stilolapsit, se kshu ngjyrën e ka ndryshuar, nga Por rozë që është është një bërë mjet ngjyrë. pune i Është domosdoshëm, mjet pune i sepse domosdoshëm është dhe shumë mirë që pacienti faktikisht të kuptojë çfarë ka. është shumë e rëndësishme dhe unë e shoh Po. impaktin që ka sqarimi me mulazhin përballë. Pra, momenti që them që problemi është këtu, arrin të kuptoj, sepse çfarë duhet të bëj dhe pse duhet ta bëj. Të themi një element që normalisht, për shembull, këtu janë tubat, këtu janë Po. vezore, kjo është mitra, me qafën e mitrës. Dhe kur u thoj pacientëve, shikon, ne dyshojmë se ti ke një bar jashtë mitre. Thot, po ku është bara? I them, po shiko është tu, Po. po ta abortojmë doktoresha, ta heqim që mos ta lëmë të rritë, i them, po shiko është e tubi, nuk e ke këtu. Do të thënë ti, duke ja treguar, ajo fillon të kuptoj që tubi dhe mitra janë dy gjyra pavarësisht nga Po. njëra tjetra dhe është pjesë që normalisht mua më ndihmon. Që kështu, këto Dhe ndihmon mulazhe, shumë edhe pacientin edhe pacientin gruan sigurisht, edhe edhe ne që sa shpjegojmë, mirë, se sa ndonjëherë mirë ne që e dukemi të kupton. çuditshëm ku flasim me pacientin, dukemi sikur bëjmë shkencë, tjetri Dhe tund kokën dhe njëherë ti ka shumë mjek edhe kemi dëgjuar edhe shumë rrëfime të Po. qytetarëve kur flasin edhe ankohen nga njerëz që jo gjithmonë mjekët shpjegojnë problemin. Po. Pra ata të tregojnë se çfarë duhet të bësh, si duhet të trajtohesh, si duhet të Po, kurohesh etj etj. është shumë e Pra shumë e rëndësishme. vështirë ta ndjekësh atë trajtimin me seriozitet Në edhe qoftë mos se nuk në kupton, qoftë ti pa s'e kuptuar vërtetësh. se nga çfarë vuan dhe si zgjidhet ai problemi Shiko, pak a shumë. pacientët tani janë Do goxhatë durim shumë të lezuar. madh, kështu që i Do meriton durim. duart rrugitje ginekologja jo Brenda. Falenderit. Sepse jo të gjithë e kanë këtë, se imagjino Po. që një proces i tillë ndodh me të gjithë pacientët çdo ditë, në Prandaj disa thash herë jo që kush e di ditës. sa herë them të njëjtat Po. gjëra dhe më duket sikur po përsëris leksionin. Kjo është Po. mitra, kjo është kjo, kjo është kjo. Megjithatë kur shoh që pacienti del i mirë kuptuar, merr vetë çfarë ka ndodhur dhe ndërkaq kur vjen radhës tjetër është pjesë shumë e bukur kjo rutinë. Dhe i them unë, hë, çfarë problemi kishe radhën tjetër, ku i ke letrat, ose hynë në sistem të shofë të dhënat. Thot, doktorisha, ku e ke atë mitrën të them ku e kisha problemin? Dhe Mjek veshtë të rëlapsi dhe bë. vetës. Shumë e Shumë e kisha bukur. këtu, thot. Shumë Dhe e shumë herë ndryshon pozicionin, nga ja tregojnë, ma tregon ajo mua. Shumë Shumë e e bukur kjo bukur, kjo shumë e bukur kjo. kjo.